Zgjidhja e situatës politike përmes ftesës për dialog është në javën vendimtare. Kështu deklaroi kreu opozitës Lul Zimbasha nga çadra e Lirisë në ditën e 47 të protestës së opozitës në bulevardin kryesor të kryeqytetit. Ndodhemi në një javë vendimtare të zhvillimeve. Republika vjetër do të shpresoj që përmes një dialogu fasad, të arrim zgjidhje fasad, ku partia demokratike dhe opozita të bëhen pjesë e teatrit të kukullave, në shkëmbim të pazareve në emër jo të interesave shqiptarve, po të interesave të kupolës. Por krye demokrati shpreh garancinë për të gjithë ata që e kanë mbështetur përgjatë kësaj proteste se do të jetë në krahun e qytetarëve dhe jo pushtetarëve. Ky dialog politik nuk do të kthehet kurrë në një pazar të pisët. Kjo tryezë dialogu, theksoi kryedemokrati, nuk do të jetë vendimtare për fatin e tij politik. Në çdo dialog politik, nga i cili nuk do të kthehem kurrë me fitore për veten time, me fitore për partinë time, por vetëm me fitore për Shqipërinë.